Zemlje Zemlje, Rahmet, Mushira, Sprapova, pejgamberi, Usoni, Dorsu, Muhammed, Nasera, familja se ti shumë të tjë dhe qëtë atyre që e ndjekën në rrugën, të raditën, sënetën, të tjë, dhe në ndjekën e fundin. Të e pas parasysh që veç po shkojnë dit e këti mujtë me kumë, po dhe pejgamberi Nasera, haditën cilën e kemi ndëgju shpesh herë, ku në lidhje me këtë muj, ka thonë, awaluhu rahme, fillimi ti është mëshirë, wa awsatuhu maghfira, mesi këti mujt është falje, wa akhiruhu rajtukum minan nar, edhe pjesa e fundit, dhe ishi fundit është largim pe zjarmit gjehnamit. Na ve sot jemi në gjysë të Ramazanit, edhe po jafrohëm pjesës fundit, mirë po të meshmit dhe të sukseshmit dhe të devoshmit besimtarët e sinqert në punë të hajrit mundohen që kur vjen funi me dhonë maksimumin e jo me ndodhe kundër ta në fillim me i dhonë zorë edhe mas pak dite me elanë kur është pjesa ma shtret kur është momenti ma i duhur kur është shansi ma i artë me shfrydzu që duhet na me konë huti, na me konë neglijent, ndaj asaj që ka e kemi para vetës. Për këtë arsye Fudhejlit një ajot, ka taku një herë një njeri cili ka bo 60 vjetë, 70 vjetë në islam, edhe i thëtë qësaj e thëtë të kështu në rrugë zotit, dhe të vëlla që 60 vjetë, thëtë, apo 70 vjetë, thëtë në sido në rrugë zotit. Thëtë ka i mëtë, thëtë Fudhejlit një ajot, thëtë ka i mëtë që ti realisht me fitu mëshirën rahmetin Allah Gjellëshanuhu. Dhe të qka me bu? Qka me bu, thët, për me arrit ato për vetë, përshka se Fudhejle ibn Ajad është kom për njëzve të mdhajt. Njeri dishëm, njeri dëvëqëm, për thët, përgjigja është shumë e lehtë. Kër i ke kalu 60 vjetë, kër i ke kalu 70 vjetë, në rrugë zotit, dhe kjo pjesë e fundit që të kametë. Kjo pjesë e fundit të që të kametë, shfrydzojnë maksimum që me konë ofër Allahu Gjellëshanuhu, e nëse kjo të përmbyllët me hajrë, krejt e kalun një qka dhe që ke bo, Allahu Gjellëshanuhu të falë. Ndërsa e fundit, dhe gjenemirë, nëse fundit, pjesë e fundit, është e kundërt me ato që ka e ke bo ma herët, qështë përfundon, qashtu e kishtë përblinit. Për këtë arsye të munohem që këto ditë fundit që janë të Ramazanit, munohem maksimum me dhonë prej vetës tunë. Të munohem me kanë sikur selefi që ka pas prej ty në vallahi, nëse kishemi thonë, a ki diçka tjetër me punu në i punë të harit, a ki diçka me shtu, edhe në i punë tjetër të mirë me bo, kanë thonë vallahi zdi mo që ka me bo. Nuk më shkën mendja diçka që kisha mujt me bo një punë të harit, e që nuk e këmë bo. Edhe që nuk vazhdoj me bunë të arme. Ndërsa neve me na vetë, na pak punë kemë që i buëm të hadërit, ndërsa shumë kemë cilat janë që s'na buëm dobi vëllohi, asë në dynjet, asë në hiret, për kundra zivisht kanë me konë dëshprim për neve. Për që ta edhe Allah Gjellëshanuhu, kur i përshkun, ata që s'ja kanë ditë vlerën dynjes, ata që kanë menu që, hajtë se, ka lusë është, hajtë se i mi orë të mukno, hajtë se ka va, i kanë dhonë vetit afat. Nuk janë përgadit për ditën që do të dalin para Allahu Gjellëshanuhu, kur dalin para Zotit e shohin që s'kanë ofru sa duhet, s'kanë ofru që është duhet punë, se janë kanë vëmendshëm për jetën që kanë pasë, mundësin që kanë pasë, të një lejteni qaddem të li hajeti. Ah, mjerë për mu, si kur kisha punu për jetën të, për jetën e ahiretit e cila s'ka funë, se kjo përfundon. Kjo është një provim. Që më varë sa e shfrydzojnë, për që ta ka thonë pejgamberi, sa më shfrydzojnë 5 zona para 5 tjera. Njona prej tyne që rrumbullakësën jetën, ty dhe mu me të asëqaru që mësë me konë neglijent, ka thonë shfrydzojnë jetën para vdekjës. Shfrydzojnë këtë ditë që në kanë me, shfrydzojnë këtë mundësi që, ndështë Allah Gjellëshanuhu, unë nuk e dim me cilën punë që e bojmë gjatë tyre ditëve, inshallah Allah në e bërë nasib që me konë i knaqër me neve, e më na i bu nasib që me konë gjenet li, e më na hek emrin për banorëve gjenemit.
Po ja që fatkesisht pishum që po na ndodh vallahi neve si musliman, edhe pse po agjerojmë, edhe pse po munohem kishe me kon musliman më dallum në Ramazan se sa mujve tjetë, po dim shpesh herë që këtë agjerimin, këtë punën e hajrit me hub shpërblim. Po dim me hub shpërblimin të mësja ditë vlerën namazin, të elon namazin anësh. Po dim me hub për Ramazanin, agjerimin, sevapin e tina, të mësë sirë mirë me prindë. Po dim me hub të him polemika me vlezrit pa nevoj, edhe të i përqo zemra, të u largu me njën i kjetrin. Po dim me hub sevapin e Ramazanit të marrë me përgojime. Po di me hub sevapin e Ramazanit kur përna vjepet mundësia me indimu dikuj me fitu sevap e nuk pjas gjatin dore. Po di me hub për Ramazanit me shumë vepra cilat nuk në kanë hije. Por që ta është rast, shumë jo. Por shonë si nuk dihet asë njën i s'kejnë garosa me jetë zoti mua me shpizua për një. Për mu largu për zjarë në gjëhnemi. Për ati të nëzeti që shumë për njëzve pishumë që para Ramazanit po dhe tash po thonë, marum ve këta nëzët të një nuk. Marum pe nëzët. Jo, jo. Zjarë një gjëhnemit ka thonë Allah Gjellëshanu për munafikat kër ju thëshin kalu le të mfiru fil harë. Ju thëshin besimtarëve mos dini në zxet, mos dini nëzët në luft. Kuj një të shku këtë fa nëzët. Si ku që përna thonë, ku vëdëni me anis me një nuk, që shpe muna një vetën kështë. Ull nëru gjëhenem e eshet du harë le u kemi e fkahun. Thuj zjarë një gjëhenemit është edhe ma i rohë. Ka thonë të jam e sonë për zjarë një gjëhenemit që duhet një tu. Oshtë 70 herë ma i rohë se so zjarë një dynjas. Wallahi kanë thonë se lefi. Wallahi, si ku t'ishin zirë banor të zjarë një gjëhenemit. Si ku t'ishin zirë banor të zjarë një gjëhenemit. Edhe me i qitë në zjarë një dynjas. Me i qitë në zjarë një dynjas, kishin me flejtë në to. A mundet me flejtë njëri në zjarë? Ja, së mundet. Po, veç për banor të gjenami, që parë denimi është gjenami, zjarë një dynjas për ta i shkonë në rahat lëkë, kishin flejtë në to. Por që ta të parë, kër i ka kopë etja, ju ka ronë men që nesër, para Allah Gjellëshanu hu, është një denim i dhimë shumë, ku Allah Gjellëshanu e ka përshku në surën e La'raf. Wa nada ashabun nari ashabel gjennet. Pithirin banor të gjenamit, banor të gjenetit. En e fidhu alena minë lma, i au mimma rëzëkakumullah. Kjo thënë banor të gjenamit, banor dhe gjenetit. Na jepni uj. Na jepni uj. Etje e madhe, thomje e madhe. Ose për e aso që ka ju ka dhonë zotë. Se më marun, po këtu s'ka vdekjë. Tu është denim i dhimbshëm dhe i përjetshëm. Qalu inma harramahu qalu inma harramahu Allah ala al-kafirin harramahu Allah ala al-kafirin. Këto dy sene, ujin dhe knatësitë e xhenetit, Allahu i ka ndaluar, i ka bu haram për juve. Pse s'i përgatit për këtë moment? Për çata duhet me kujtuar këtë ditë nxehta, mos të humbim more, mos të humbim rastin për më largu pe zjarrin e xhenemit. Mos pehupëm me qatë punë cilat spojim kujdesu me ato që i përmenu dhe shumë tjera gjynohe. Mos po buhet aje se bepe nuk pefitoj në shpëdimin e Ramazonit. Wallahi, por, edhe kër ju kanë ndodhë për me e qitë ujnë, janë himu pastru për shamu, edhe kër e kanë qitë ujnë mi kry, është konë ujnë zetë pak qa se kanë bojt, ja u ka kujtu gjehnemi. Ku Allah gjeshonu të të nësurën e l'hajjë, ju sabbu min fauqi ruusihim alhamid, për mi kokat e tyre hidhet uj i vaj. Por që ata këta s'kan leju kur qyshe me veprat e tyne, ato me konë sebep e me i largu pe i gjenetit e Zotin arujt me e fitu gjehnamin. Tjetra që ka nuk shapos qef me kalu pa o përmen, këtë mujtë të Ramazanit, elhamdulillah prej Zotit, se cili prej neve i kemë punë të më mirë se sa tjetëri. Në krasim me ato shka është ka ndodhë muslimame. Prej mësimeve të mëdhoj e të Ramazon, prej mësimeve të mëdhoj e të Ramazonit është që kur ti ninon, kur ti duran uni, kur ti duran eti, me a besu ati që s'ka, edhe jashtë Ramazon. Një prej mësimeve të Ramazonit është kjo. Nëse është qëllimi që edhe urien, me a besu dikujna, këto apo na e mësej ka Ramazonit. Po që ka na e mërë mendja për ato i cili i derë dhe gjokë i panarë? A duhet me abesua jo? Apo duhet me konë që
ashtu si kurse media që s'po japin kur gjumë, ashtu si kurse media që po munon mi mbulu, ashtu si kurse media që po munon mi barazu kriminelin me ati që ti buat zëllumë. Që ka Allah në Koran të thonë, e fe në gjallin muslimin e këll mëgjërimi, me e në ku kejfe të ahkumun, për thëtë Allah, që shpi barazoni muslimant me kriminela, që ka o puna juve, o media, o i bota modernizume, që ka o puna juve, që farë gjukimi të bo, që farë drejtësi është kjo, që farë drejtët njëzve janë të, kur barazohen ati që i bot zullum dhe aji cili është kriminel, i dëshmum, historikisht, qëfar gjykimi, qëfar drejtësi është kjo. Mirë po e jo një është si musliman me konë dhe menëshë, e jo një si musliman është mu interesu, qëka ju ndodhë muslimanve, me nëllëm një hëtëm bi emri në muslimin e felejse minu, thët për jam e so maj që si interesuat për dirtët e muslimanve. A shë është për ty në musë në logarit vetën muslimanë. Kam pyet pejgamberin e sallallahu alajhi wasallam, ja Rasulullah, çka është haku, çka e ka obligim vëllau ndaj vëllait? Cilat janë detyrat e vëllait ndaj vëllait? Ka thonë ato janë gjashtë. Kur ta takon me përshëndet me selam. Kur të shtin ai me u lut për to. Kur të kërkon ai me e këshillu, me ia dhon këshillën. Kur ai është i smut, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur vëllai është musliman është i smut, obligimi vëllait musliman është me e bëzë ziaret, me vizitu, mu interesu për ta. Thotë edhe kur vdes vëllau musliman, e ka obligim për mja falë gjenazë, nëse ka punësi me e përcirë. E, sa musliman sëtë në botë, thuje që pak vende kanë metë ku ka musliman, e nuk po derë dhe gjatë. Pak vende ku ka sëtë musliman, e kanë rahatin, qëtësin, sigurin që e kemë na. Apo adin Zotit shqyqyrin dhe apo jenë falendërus në dajtina. Po falendërimi është edhe në loj tjetër përveç me gju. Falendërim është edhe mja u besu atyne. Mu interesu për ta se nëse ti për mu nuk e din son interesu në unë për musliman. Ose une për ty. Oshë dikush që e din. Oshë dikush që nesër ka me na umorë në pytje. Se nuk është musliman veç mu falë. Po, këto e në obligime. Po, musliman ka dhe sene tjera. Se ka thonë pejgamberi e sonë, musliman janë sikur se një trup. Nëse një pjesë e trupit e një dhimten, e një kej trupi. Jo, Allah, për neve po prejet koma, po prejet dora, po prejet kryte, po prejet gjyntyrë, shumë ta absolut si e të një dhimt ishna. Rabia ibn Haytham, një vla, një kojshitina, një musliman, sakat i verbër i shurdhën me mecë. Ama e ka di që ka obligim dhe vlohët muslimat. I ka urdhru familjen e vetë gjdo dit mi përgadit u shqim cilin kjo e ka pëlqy për vetën e vetë. Edhe u shku këtë shqim ja ka qu ati sakatit, ati qkretit, edhe i ka dhonë me hongër. Dreson një dit njëni për të tha, ore bia, qa puna ju të tha, aj as nuk shetë, as nuk një, as nuk foj, as nuk hec, tha pse nuk ja qënë ushimin mja lonë, tha le t'ja jopin familja, aj nuk qe, aj e të dhonë t'ja familja dhe, aj nuk qe, që që për të rëbija, tha të mosën poft, aj, tha të është Allah u shimë qe, është aj që e din, për këtë arsye nesër para Allah, zëllëshonë, unë pejneve nuk lypet me shku atje në luf, pejneve nuk lypet kjo, po prej neve lypet ka me na vetë nesër Allah gjelëshonë u ty edhe mu. O, robë jam, kur ti e hinë familën tane, i ke gjithë këtë familën ato, kam pritë, kam dëshru një se orë, e kënash me familjarë tanë, a ka onë menë që i ka shumë, a ke përjetu në, a ka ndonë me përjetu që i ka muslimani cili s'ka as kuhin, s'ka as shpia, kanë shkatru. A ke përjetu kur ka shku muslimane dhe i ka gjithë ketë fëmijët e vetë masakru? A ke përjetu si kur ty me të partë ndo, se në këtë parem nga ka eduku pejgamberin son, gjdo sen me e qitë gjishtin zemrën tonë, dhe fillu prej vetë. A ke përjetu në herë kur ti fëmijën tënë e ke marë, e ke përgdhe, e ke shtin gjitë. A ke përjetu që dikush e ka marë, për e ka marë
prengjë tu. A ke pretu kur je ullë me hongër, të në të mirat je posë. A të karon menë që shumë prej muslimanve në botë, edhe në pikë të Ramazonit, s'kam posë asë me shka me bojë thara, s'kam posë me shka me bojë sifërë. A ke pretu që ti kur kera me flegë, kera rahat i qenë, ndërsa dikush s'ka asë kuhin pej sulmeve të vazhdushme pej kriminelle. A ke mbina e këto? Për që ta nëse si jenë kësi musliman, nëse s'na dhem zemra për muslimanve që ka e ndodhë botë, ta kuptojnë dhe ta kemë me dijë, t'jem dhe menëshën që islami jonë është gjysë. Islami jonë është iman. Nuk jemë musliman të vërtej. Për që ta kanë thonë u lemoja, a i vlo musliman, që e din që një vlo tjetër është në halë, është se siklet, është në vujtë. Edhe ka mundësi me i dalë në di. Nuk i delë, dhe ta ti njeri, ati muslimani, dhe lirisht të të falja namazin me katë kareqatë, me katë të këbire. Namazin i katë të këbire është namazin gjenazës. E vallohi me e këshirë gjendjen tonë muslimanve. Sa interesohen për muslimanve në botë që ka ndonë? Qoftë e në Afganistan, qoftë në Pakistan, qoftë në Burma, qoftë në Afrikën e Mesme, në Bangu, qoftë në Myanmar, qoftë në Palestinë, qoftë në Egjipt, qoftë tash ka po ndodhë në Maqedoni, shumë vende ku janë musliman. Wallahi me na i këshirë neve gjendje muslimanve sa interesohen për ta, shumicës prej neve i shdisht një afon namazin e gjenosis. Inshallah, Allah ne e bënë nasib që këto ditë që në kanë me të Ramazanit, ajo prapë për thëma e që kërkohet për neve është mos një harun doa, kërkohet për neve me përjetu pak ato që kanë të përjetu ata me zemër. S'pa ku ku dalin për Allahot, me thonë e Zëtë, qitaju më në bo, qitaju ku më posë mundësi të teme. Inshallah, Allah që shonu hu, në bënë për atyre cilë, punë të harët më në me konë shpejt, e musë më vënu, e këto ditë që në kanë betë, Allah në mësof me shpëzu, maksimum në punë të harët, inshallah, Allah që shonu hu, në bënë musliman, që në dhemë zemër për musliman të kudë që janë botë, inshallah, Allah që shonu në bënë për banorët gjenetit, e në rungë gazjarë gjenemit, e kulu kabri herë, vë stakëfru, bari, vë lëkum, vë stakëfru, në hu, vë thurë, rahim.